Jemi në prakt të qelje së sezonit turistik në qytetin e Pogradecit. Gjdo vit një rëndësieve qanti kushtohet ditës kur zyrtarish Pogradeci hynë në sezonin e ti turistik, por jo vetëm gjatë gjithë verës aktivitetet të shumë ta si ato artistike, kulturore apo sportive zënë vënd në gjithë qytetin. Me gjitha të këtë vit, bashkën gjitur me aktivitetet e përvishme, do të ketë edhe disarisi në nënkryetarja e bashkisë Pogradec, Entela Agusho, të regon disa prej tyre. Si gjithmonë, bashkja ka gjithmonë në prak sezonit një kalendar një qëndit të verës, por këtë vit kemi një ndryshim të, ose më mërë të themi një shtojës të aktiviteteve të cilët do të shumë loshme. Së të vjetë futet për e të parë Vala një koncert të cilët do tja jipet në odeonin e qytetit. Uh, maraton e bejbeve do të shtrit në tre ditë, në njarë kërë është prej tre ditësh, ku do t'jem pjesë marës, jo vetëm bejbe e qytetit, po dhe bejbe e turistëve të sirë do të kemë frekuentuar qytetin në ato ditë, por do të futet festa e koranit dhe shumë, shumë aktivitetet të tjera të cilët qytetarët do t'jem prezent dhe do t'u ipet një një tjetër uh, uh, shijet uh, në aspektin kulturur, artistik, por dhe në atës sportivin. Ajo që synohet është që pogradesit të kthejt në i destinacion të preferuar për shqiptarët dhe të huajt, jo vetëm në verë, por sigurisht gjatë gjithë vitit.